Shefi zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë Thomas Shinjo ka thënë se themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është obligim ndërkombëtar dhe ligjor i Kosovës, për të cilën vendi është në dakord në vitin 2013 dhe se është ratifikuar edhe nga kuvendi i Kosovës me shumicë kushtetuese. Ai ka thënë se BE-ja ka propozuar draftin për asociacionin, për të cilin tha se kryeministri Albin Kurti ishte i gatshëm që ta nënshkruante dhe ta pranonte në tetor të vitit të kaluar. Shinjo ka theksuar se ky draft respekton vjetë e kuqe të dyja palëve dhe se drafti duhet të dërgohet në gjykatën kushtetuese. E pra përsëri, asociacioni i komunave me shumicë serbe është obligimi i Kosovës që nuk është e re. Për themelimin e kësaj tashmë është rënë dakord në vitin 2013, fjala vjen që mërveç është ratifikuar edhe nga kuvendi i Kosovës me shumicë kushtetuese. Pra nga ky vend veshtrim është obligim ndërkombëtar i Kosovës, për është obligim ligjor vendosje të themelojë asociacionin. Ne kemi propozuar si Bashkimi Evropian, kemi propozuar një draft. Kuptimi im është se kryeministri Kurti në fakt ishte i gatshëm ta pranonte këtë draft dhe ta nënshkruante tetorin e kaluar. Pra nga ky këndvështrim ne besojmë se ky është një draft i mirë duke respektuar vjetë e kuqe të dyja palëve dhe ne besojmë se duhet marrë dërguar në gjykatë kushtetuese në mënyrë që të jetë pranueshme dhe gjykata kushtetuese mund të vendosë për këtë, ka thënë Shinjog. Ambasadori i BE-s në Kosovë ka thënë se të tre krerët e shtetit, presidentja Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti dhe kryeparlamentari Glauko Njusa, kanë premtuar themelimin e asociacionit në letrën e përbashkët të nënshkruar nga ta dërguar Këshillit të Evropës.